kohët e fundit nisur dhe nga një presion i shtuar kohë pas kohe i disa vendeve europiane, SPAK dhe byroja kombëtare e timit kanë kontrolluar mjedise të shumta që funksionojnë si call centra, kryesisht në Tiranë. 2 ditë më parë janë shënuar aksione të radhës, por kësaj radhe dhe me pjesëmarrje të policisë së shtetit përmes agjencisë për mbikëqyrjen policore. Shkak ishte informacioni se në këtë rrjet mashtrimi ishin të përfshirë disa policë. Megjithatë, në fund të operacionit për të cilin thuhet se do të vazhdojë, u ndalua vetëm një oficer i komisariatit numër 1 në kryeqytet. Policia në fjalë ose edhe kolegë të tjerë të tij, me gjasa të përfshirë në industrinë miljardshe të call centrave, është vetëm maja e icebergut e përfshirjes së zyrtarëve në një skem mashtrimi financiar që i ka kapërcyer kufinë të Shqipërisë së vogël. Lexoni vetëm këtë shifër që i përket aksionit pararendës. 50 milion euro ju zhvatën shtetasve europian përmes disa call centrave në Tiranë, 10 drejtuese të cilëve u arrestuan, ndërsa 4 mundun t'ja mbathnin një zot e di se ku. Ndërsa më herët në janar të këtij viti SPAK arrestoi 8 anëtar të një grupi mashtrimi, të cilët aktivitetin call center në 2 kulla luksoze në Tiranë. Shifrat e përfituara nga ky mashtrim llogariten përsëri në miliona euro. Sa për kontekst kohor, duhet thënë që kjo industri ka hedhur ujë në Shqipëri shumë më herët nga sa mendohet, mbase edhe më përpara ku Amanet Josifit, personi që sipas autoriteteve spanjolle akuzohet për mashtrimin e 70.000 shtetasve të Bashkimit Evropian përmes call centrave. Shuma që pretendohet të jetë përfituar nga ky mashtrim masiv është marramense, më shumë se 2 miliard euro. Josifi, një zyrtar i lartë shqiptar, këshilltar në atë kohë i ministres së mbrojtjes Olta Xhaçka, u arratis në Dubai menjëherë pasi u shpall në kërkim nga Spanja. Olsi Rama, vllai i kryeministrit Edi Rama, thuhet se shortaku i Josifit dhe ndihmoi atë për të larguar nga vendi. Përderi tani gjithçka mbetet në kuadrin e dyshimeve pasi SPAK ka mbyllur dritaret e informacionit për këtë çështje. Në rastin e Amanet Josifit, hetuesit shqyrtuan rreth 3 milion emaile për të zbardhur aktivitetin mashtrues të rrjetit ku ai bënte pjesë. Gjithnjë sipas dosjes hetimore të kopsitur nga të huajt më shumë se 17.000 persona në Europë, shumë prej tyre në Gjermani, Itali, Francë dhe Spanjë, janë mashtruar nga call centrat në pronësitë e Josifit. Vetëm shtetasve francez ju zhvatën mbi 2 milion euro. Pak më shumë se kaq, rreth 2.2 milion euro SPAK sekuestroi në llogaritë bankare të Josifit dhe disa personave të afërt me të. Një industri e tillë vështirë se do të mund të funksiononte pa mbrojtjen e njerëzve me pushtet ose të lidhur me pushtetin. Skema është e thjeshtë. Ata marrin një pjesë të madhe nga fitimet e krijuara përmes mashtrimit në këmbim të mbrojtjes së gjithanshme që u ofrojnë atyre, përmes pushtetit që kanë, përmes lidhjeve me pushtetin dhe rrjetin e tyre brenda dhe jashtë pushtetit. Të pushtetshmit dhe të fortët konsiderohen një mbulesë perfekte për skema të tilla mashtrimi që i kalojnë kufijt lokal. Kjo është vetëm njëra anë e medaljes. Ana tjetër nxjerr po kaq, duke shfrytzuar pikat e errta të kësaj industrie, brenda saj penetruan shpejt dhe lehtë rrjetet të krimit të organizuar, duke kthyer Shqipërinë në një kohë të shkurtër në qendër të industrisë globale të mashtrimit. Megjithëse hyrja e tyre ekspozoi call centra duke zgjuar dyshime në shumë vende të Europës, qytetarë të cilëve ishin mashtruar në vlera të mëdha monetare. Pika e vlimit ka arritur vite më pas, duke zgjatur agjencitë lizbatuese të disa vendeve europiane. Ato shtuan presionin ndaj autoriteteve shqiptare për të vepruar dhe ndaluar këtë veprimtari kriminale të kamufluar si biznes i lishëm. Megjithatë, çështja e call centrave në Shqipëri është më komplekse nga sa duket në sipërfaqe. Ajo përzihen me pa të drejtë një industri të tërë legjitime me skema të mirë organizuara mashtrimi. Ky miksim për shumë njohës të mirë të kësaj fushe do ishte i pamundur pra grasatimin e skemës, e cila në vetvete nis si një model ekonomik e më pas kthehet në një mekanizëm mashtrimi. Në fund të fundit, çfarë është një call center? Ku fillon problemi real me këtë biznes? Në start ishte një punë dhe aktivitet legal, një industri plotësisht e lishme. Sikurse edhe sot si pjesa e ndershme e këtij biznesi ofronte shërbime klienti, shitje telefonike dhe outsourcing për kompanitë të huaja. Madje Shqipëria u bë tërheqëse shumë shpejt për shkak të kostës së ulët të punës, njohjes së mirë së gjuhëve, kryesisht italisht dhe anglisht, duke krijuar kontakte me qytetarë të shumë vendeve të Bashkimit Evropian. Shumë kompani të huaja hapën filiale në vendin ton. Ky biznes ishte në kulmin e tij. Problemi filloi kur disa operatorë kaluan nga shërbimi i lishëm në manipulim dhe mashtrim, duke parë fitimet e mëdha në pak kohë, skema ushtri aq shumë sa erdhi një moment që ishte thuajse e pakontrollueshme. Fenomeni u bë aq masiv sa nuk mund të injorohej më. Një pjesë e kësaj industrie që kishte rekrutuar për mbrojtje njerëz të fuqishëm në lidhje me pushtetin, përfshirë dhe drejtues policie, po fitonte shumë terren dhe fitime të pallogaritshme. Një aktivitet i tillë financiar me qarkullim gjigant parash që zhvilloi prej vitesh në zonat më të njohura të Tiranës, e pamundur të mos binte në sy të institucioneve të shtetit dhe agjencive të shumta për zbatimin e ligjit. Ky fakt e bën më të fortë perceptimin publik për mbrojtjen e call centrave nga njerëz të pushtetit apo të lidhur me pushtetin, madje edhe pa përfshirje direkt të këtyre në këtë industri fitimpruese.
Duhet pranuar se drithijet që po shoqërojnë së fundmi këtë industri po arsojnë të ardhmen e saj. Për të qenë të drejtë, jo i gjithë biznesi i call centrave kryen aktivitet të palishëm, një pjesë tjetër që punon ndeshëm, është i dokumentuar, i taksuar dhe integruar në ekonomi. Pas operacioneve të fundit, pikërisht kjo pjesë ka aktivizuar statusin waiting, është friksuar dhe ka kufizuar aktivitetin në pritje të qartësimit të situatës. Çfarë do të ndodhë nëse goditja do të vazhdojë? Në mungesë të statistikave zyrtare të sakta për volumin dhe peshën që ka biznesi i call centrave, është i mundur vetëm një vlerësim i arsyetuar, bazuar në strukturën e tregut dhe se si ka evoluar ky aktivitet. Së pari, sa e madhe është industria reale, bazuar në qarkullimin e vlerave monetare, industria call center në Shqipëri supozohet të jetë nga sektorët më të mëdhenj të shërbimeve. Ka mira të punësuar, ka kontrata reale të lishme me kompani të huaja, kryesisht italiane, gjermane dhe britanike. Ofron shërbime legale si kujdesi për klientin, shitje të lishme dhe shërbime të ndryshme biznesi. Së dyti problemi është pjesa gri. Pikërisht këtu fillon zona e paqartë. Bazuar në numrin e goditjeve nga SPAK, policia dhe partnerët europian me volumet e përfolura ka një vlerësim të përafërt që na ofron këtë panoramë 60 deri në 70% që është aktivitet ilegal. Pjesa tjetër i përket zonës problematike. Këtu hyn telemarketingu agresiv, skemat që e kalojnë kufirin e lishmërisë dhe mashtrimet e hapura. Në këtë mënyrë janë krijuar zona gri, të cilës për të vijuar aktivitetin e saj pa u penalizuar apo bllokuar, i duhej domosdoshmërisht mbështetja nga njerëz që kanë vazhduar skemën e mashtrimit për vite me radhë, derisa presioni nga Europa nuk mund të shmangej apo më keq të injoroj. Bëj fjalë për një mashtrim masiv miliardash dhe goditja e kësaj skeme ishte gjithashtu e paevitueshme. Me apo pa partnerët e saj, Shqipëria është në provën e zjarrit për ta pastruar këtë industri, e cila ka dhe një pjesë legale me kontribut të konsiderueshëm në ekonominë e vendit. Duhet të mbyll strukturat problematike të kësaj industrie dhe të jap mundësi pjesës tjetër të ndershme të punojë pa u trysnuar. Agjësitë e zbatimit të ligjit dhe ato hetimore nuk mund të mbyllin syt sikurse ka ndodhur në gjithë këto vite. E kanë detyrë të shkojnë deri në fund të hetimeve, të zbulojnë dhe të ndryshkojnë personat përgjegjës, si ata me pushtet që i mburojnë dhe i mbështesin. Nuk mund të injorojë mirafaqe me materiale hetimore, përgjime telefonash dhe emailsh që partnerët e tyre europian u kanë përplasur prej kohësh në tavolinë. Nëse do të vazhdojnë të sillen si më parë, situata nuk do të jetë as pak e mirë. Kompanitë legjitime do të tremben, do të mbyllen, investitorët e huaj do të tërhiqen dhe mira vende pune mund të mbyllen. Industria call center nuk është një sektor sa për të thënë. Ajo mundson mira të rinj, ofron paga shërbimesh mbi mesataren dhe kërkon pak kualifikim teknik. Kjo industri mbush një boshllëk shumë specifik, sidomos për të rinjt, ku nëse nuk do të veprohet tani për ta pastruar këtë industri, ajo do të zhduket, qoftë dhe pjesërisht ajo krijon një vakum që vështirë të mbushet, dhe në një situatë ku vendi nuk ka sektor të konsoliduar që mund ta zvendësojnë, do të duhen vite për ta rikuperuar dëmet që ka sjellë kjo industri në ekonomi.